këtë kërcënimin e dashurisë që perceptohet si ndryshe, po një botë ku... Ka shumë të frymëzon Livia, Jenny? Po, më frymëzon Livia vetë, sepse Livia, ti e ke takuar. Po, Livia unë e nuk kam është një takuar. njeri i zakonshëm, është një njeri i jashtëzakonshëm. Dhe akoma më tepër më frymëzon dashuria që ne kemi rritur, kemi krijuar me njëra tjetrën dhe familja që kemi krijuar, jo vetëm me njëra tjetrën, por familja që kemi krijuar dhe për persona të tjerë të komunitetit që shumë prej të cilve vetë familja tyre i ka larguar. Dhe gjithë kjo dashuri për njëra tjetrën dhe dashuri për njerëzit që na rrethojnë, më frymëzoi për të bërë këtë këngë që Çfarë tha Livia flet kur për një ja botë këndova? utopike ku e vetmja e vërtet është dashuria pavarësisht Aha. etiketimeve. Çfarë tha Livia kur ja këndove këngën? Po e këndove aty në plazh, kështu që ka qenë pjesë e procesit dhe kur Aha. mbylla procesin, se është Ja bëre proces i dedikimin gjatë, e nuk është plot. proces Aha. i më deshën 12 ditët e pushimeve që ta Për të mbyllja shkruar dhe këngën, ha? faktikisht për muzikën më ndihmoi dhe kolegu im pastaj se është muzikant. Aha. Kur e mbylla i thash Livia, kjo kënga është për ty. Dhe u impresionu me të drejtën se mendoj që është dhurat e bukur që Jeti kështu kaq romantike? Është Livia njeriu i unë emocioneve? nuk Domethënë, jam shumë emocionohet ajo romantike, kur ti e por thua që nuk jam shumë romantike, por Livia më ka bërë të zbuloj disa dimensione të vetes që më përpara nuk është se si për kishin dalë shembull shumë në pa. Ja, kjo ky pjesa e dedikimi me kitarë. romanticizmit dhe pjesa e përkujdesjes e punëve të shtëpisë. Të edhe punëve të shtëpisë. Nuk i kishe menduar kur që do t'i bëje punë të shtëpisë? I bëja, po jo me kaq manjak lëk, sa që më shri Livia, se Livia është vjergjëresh, dhe unë zbulova gjithashtu që vjergjëreshat janë shumë dhona në bas pastërtisë Pas dhe pastërtis. regullit. Ti çfarë shenjeje? Unë jam Unë nuk gujtja. besoj tek ai shumë tek A, edhe unë, horoskopi. por kur i Po. shef Kur i shet disa disa karakteristika, ti shkruan Britsjap aty. dhe Livia është virgjëresh. Vigjërisht, Shkojnë, po. kanë një match me njëra tjetrën në Fakti që kemi astrologji. 9 vite bashkë, Po. mendoj që shkojnë. Domethënë, ky është Në dedikim. E quan prakticitet, ti nuk e di në astrologji se E si kuptoj. funksionon. E quan ti dedikimin tënd të parë që i ke bërë Livjas këtë këngë? Në E këto kam 9 vite? bërë, jo, i kam bërë dhe një poezi, kanë qënë muajt e parë Aha. të lidhjes, vitë e parë i lidhjes. Po, kjo është, mendoj që është kështu disa hapa pak më lartë, se ka të përfshirë dhe Po pjesën e poezinë e mban kompozimit mend? të... Jo, nuk e mbaj mend, të të gënjej Në këtë. anglisht edhe poezinë apo në shqip? Jo, në Shqip, në Në Shqip. shqip. Kënga më erdhi më lehtë në anglisht, Pse? sepse frazat janë pak më të shkurtra dhe në Shqip dalin me fraza goxhat gjata. Dhe më ashtu erdhi, ashtu vazhdoi, nuk Po mirë, se dakor, kjo është mundova një këngë shumë. që ti e ke shkruar vetë. Nuk ke kënduar, domethënë këndon shumë pasionet e tua në gjatë pushimeve të Po. verës, ndonjëherë për qefin tënd, besoj. Unë vetëm brenda Kaj katër mureve dhe kur më tha Melvina që të vinë në mision, isha shumë emocionuar se s'jam mësuar të performoj dhe i bëra atë në dy gabime, tre gabime aty, po s'ka gjë. Bëre prova në shtëpi? Bëra prova sigurisht se të luash në publik është shumë ndryshe Më nga ndryshe, e kupton dhe të vështirësinë. këndosh në dushë dhe të këndosh Me në që jemi shtëpi. këtu, keni ju një këngë të dyja bashk? Kemi shumë këngë Një këngë që që kemi është qef. e juaja si çift. Një nga këngët që unë kam më të preferuara është një këngë mezistar, Fade Into You, që kam shumë qef, edhe Livia e ka qef si këngë romantike.